Ministri Energjisë Damian Gjiknuri, shoqëruar dhe nga administratori përgjithshëm i OSHE-s Artan Çela, pa nga afër defekte në nën stacionin Vlora 1. Gjiknuri pohoi se defekte të tilla janë të paevitueshme teksa vendi ka pasur ndërhyrje të pjesshme në sistemin energjetik në një kohë kur nevojiten remonte të plota. Pajisjet që lidhin atë janë të viteve 60, do të thotë që pjesa më e madhe e rritjes energjetik shqiptar fatkeqësisht është i kësaj moshe. Do të thotë që kanë nevojë për investime intensive dhe pikrisht atë çka po bën qeveria shqiptare, duke bërë qartë publikut që disiplina e rregullt financiare, arktimi i ardhur për kompaninë do të bëjë të mundur mbarvajtjen dhe investimet në një rrjet energjetik. Ndryshe, Shqipëria gjithmonë do të ketë probleme me energjinë nëse nuk do të investohet në kohën e dur, qofse nuk do të ketë disiplinë financiare dhe pikrisht kjo është problemi që ne kemi. Për krijimin e përgjithshëm të OSHE-s Adrian Çela, defektet nga transformatorët e vjetruar shtojnë problemet në sistemin energjetik të amortizuar. Si garantoj edhe një herë gjithë qytetarët që si ky defekt dhe defektet e tjera, avaritë e tjera që janë në rrjet, ne jemi do t'i përgjigjemi me disponibilitetin e punojësve të OSHE-s, maksimumin e mundshëm për të qenë gjithmonë në gatshmëri dhe sa më pranë tyre për shërbimin më të mirë. Djegja prej të paktën 10 ditësh e transformatorit të nën stacionit Vlora 1 shkaktoi avari të shumta në rrjetin kryesor që furnizon me energji elektrike qytetin bregdetar, kryesisht zonat periferike të tij, përfshir disa fshatra. Sa kaq, fondi akorduar për sistemimin dhe mirëmbajtjen e rrjetit energjetik të Vlorës ka pshifër 100 milion lekë të reja.